Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i ndani nga tavolina, ja ushqime që trajtojnë në këto probleme të syve. Kur është fjala për të mbrojtur vizionin tuaj, ajo që hani mund të ndikojë në atë që shihni. Disa vitamina dhe minerale që gjenden të ushqime të caktuara mund të luajnë një rol të rëndësishëm në parandalimin e problemeve të syve. Përsa nuk ka asnjë provë konkrete, disa studime sugjerojnë se një dietë e pasur me ushqime të caktuara mund t'ju ndihmojë shumë. Disa dëshmi tregojnë se dieta e pasur me vitamina, antioksidantë dhe minerale, siç janë vitamina A, vitamina C edhe zinku, mund të ndihmojnë në parandalimin e problemeve me retinën. Antioksidantët luftojnë në radikalet e lira që mbrojnë më së miri retinën nga dëmtimi. Rekomandohen disa ushqime të cilat mund të konsumohen edhe nga të gjithë personat nëse nuk doni të vuani nga problemet me shikimin në të ardhmen. Ushqimet që përmendëm janë ato që përmbajnë acide yndyrore omega 3, siç janë salmoni, sardelet, toni dhe arat. Gjithashtu, edhe ushqimet që përmbajnë vitaminën A, si kajsit, pjepri, karota, mango, speca dhe kuq, djathi, gjiza pa krip, spinaqi dhe patatet e ëmbla. Gjithashtu duhet të përfshini në dietën tuaj ushqimore edhe ushqimet e pasur me vitaminën C, siç janë brokoli, lakra, grapefruit, kiwi, portokalli, speca dhe kuq të papërpunuar dhe lule shtrydhet. Edhe vitamina E është shumë e rëndësishme për shëndetin e syve tuaj, prandaj konsumoni ushqime siç janë bajamet, brokoli, spinaqi dhe farat e lule diellit. Gjithashtu edhe zinku, ushqime siç janë bërzolla e derrit, mishi i kuq i viçit e të tjera dhe kosi janë ushqimet kryesore që duhet të përfshini në dietën tuaj ushqimore në mënyrë që të përmirësoni edhe shikimin tuaj. Është e pamundur të mbani shkëlqimin e syve për një kohë të gjatë, posu kujdeset si duhet për shëndetin e syve. Ushqimet luajnë një rol të rëndësishëm në shëndetin e syve. Vitamina A, C, E dhe zinku ndihmojnë në uljen e problemeve të syrit me 35%. Të këto ushqime i gjeni edhe shumicën e këtyre vitaminave. Ju duhet të përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe specin e kuq. Specat e kuq kanë shumë vitaminën C. Kjo është e mirë për rënet e gjakut në syrin tuaj dhe shkenca sugjeron se mund të ulë rrezikun e marrjes së kataraktave me të paktën 40%. Prandaj është e rëndësishme ti përfshini specat e kuq në regjimin tuaj ushqimor, nëse doni që të keni shikim më të mprehtë. Farat e lule diellit dhe arat. Një kutim me këto fara ose bajame ka gjysmën e sasive të vitaminave E, që USAID rekomandon për rritjen e çdo qelizë. Një studim i madh zbuloi se vitamina E së bashku me ushqyesit e tjerë mund të ndihmojë për të përkeqësuar degenerimin e ngadalshëm makular lidhur me moshën, pra duke frenuar kështu humbjen e shikimit lidhur me moshën. Konsumoni bimë me gjethe jeshile. Lakra, jeshile, spinaqi dhe zarzavate janë të pasur me këtë dyja vitamina C dhe E. Ato gjithashtu kanë karotenoide, lutein dhe zakanthin. Këto forma të bimës bimore të vitaminës A ulin rrezikun e sëmundjeve të syrit dhe gjithashtu përmirësojnë shikimin tuaj. Përfshini në regjimin tuaj edhe salmonin. Retina juaj ka nevojë për dy lloje të acideve yndyrore omega 3, DHA dhe EPA, që gjenden më shumicë te salmoni. Edhe patatet e ëmbla janë një tjetër ushqim që duhet t'i përfshini me patjetër në regjimin tuaj ushqimor. Fruta dhe perimet me ngjyrë portokalli, si patatet e ëmbla, karotat, mango dhe kajsia, janë të larta në beta-karoten, një formë e vitaminës A që ndihmon në shikim. Edhe mishi i shpendëve mund të përfshihet me patjetër në regjimin tuaj ushqimor. Zinku sjell vitaminën A nga mëlçia dhe retina juaj, ku përdoret si pigment mbrojtës i melatoninës. Fasulet dhe bishtajoret duhet të përfshihen me patjetër në regjimin tuaj ushqimor. Fasulet janë të pasur me zinc. Zinku është i rëndësishëm për sytë të tuaj. Vezët. Zinku në një vezë do të ndihmojë trupin tuaj të përdorë luteinën dhe zeakanthinën. Ngjyra e verdhë portokalli e këtyre përbërjeve bllokon dritën e dëmshme blu për të dëmtuar retinën tuaj.
Ato ndihmojnë në arritjen e sasive të pigmentit mbrojtës, gjithashtu edhe mbrojnë molekulat, pjesë të syrit për të kontrolluar pamjen qendrore. Kungulli. Trupi juaj nuk mund të bëjë luteinën dhe zeakanthinën, por ju mund ta merrni atë nga kungulli gjatë gjithë vitit. Kungulli i verës gjithashtu ka vitaminën C dhe zinc. Dhoi i dimrit do t'jap vitaminën A dhe C, si dhe acide yndyrore omega 3. Brokoli dhe lakra e Brukselit. Të perime janë të pasur me vitaminën A, si lutein, zeakanthin dhe beta-karoten, vitaminën C dhe vitaminën E. Të gjitha janë antioksidantë që mbrojnë qelizat e syve nga radikalet e lira. Prandaj nëse doni që të keni një shikim sa më të fortë dhe më të mirë, përfshini këto ushqime në regjimin tuaj ushqimor dhe gjithashtu, keni kujdes me dritën blutë e ekranit të telefonit ose të kompjuterit. Nëse punoni për orë të zgjatura, çdo 2 orë duhet të çlodhni syt maksimumi për 10 minuta, në mënyrë që të keni një shikim më të mprehtë dhe të mos zhvuani nga problemet e shikimit në të ardhmen. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Nëse shpesh zhvuani nga lodhjet dhe dhimbjet e syve, por nuk e dini si të kontribuoni, të mbroni ato në mënyrë më të shpejt, atëherë jeni në videon e duhur. Lodhja e syve megjithëse është nga më të bezdisshmet, është gjithashtu edhe nga më të thjeshtat për të kuruar. Në këtë video do të listojmë disa mënyra më efikase për të minimizuar ose për të parandaluar këto probleme. Ndiqni videon deri në fund në mënyrë që të kuptoni se si të ndaloni lodhjen e syve tuaj. Një nga këto mënyra për të përmirësuar shikimin tuaj dhe për të ndaluar lodhjen e syve është edhe përdorimi i kompresave të ngrohta. Aplikimi fashave ose kompresave të ngrohta është ideal për trajtimin e dhimbjeve. Thjesht zhytni pak pambuk ose një nap në ujë të ngrohtë dhe vendosni atë mbi sytë tuaj për disa minuta. Mund të përdorni çajin ose ujin e ngrohtë për të zhytur napën, vetëm sigurohuni që napa të jetë sa më e butë dhe më e pastër. Bustinat e çajit. Një tjetër trajtim për të larguar dhimbjet e syve konsiston në aplikimin e qeseve të kamomilit ose të çajit jeshil mbi sy. Pasi të keni përdorur qeset e çajit, mund të ruani ato në frigorifer ose t'i vendosni me një erë të ngrohta në sy dhe t'i lini aty për 10 minuta. Kjo praktike do ju qetësoj pamas dhe do t'ju mbush me aromë më të mirë. Kompresat e ftohta. Në fillim ju këshillohet të aplikoni fasha të ngrohta në sy. Sidoqoftë, kompresat të ftohta mund të jenë shumë të dobishme në trajtimin e dhimbjeve të syve. Mjafton të vendosni një nap ose disa momente me ujë të ftohtë dhe t'i shtrydhni mirë. Më pas e vendosni atë mbi sy dhe e lini derisa të ndjeni që është ngrohur. Këtë aplikim mund ta bëni disa herë me radhë, duke e ftohur leckën me ujë herë pas here. Syt të shumë më shpejt do të marrin ndjesinë e freskisë dhe do të ndjehen më të qetë. Këto metoda mund t'ju ndihmojnë të rrisni qarkullimin e mirë të gjakut në këtë zonë dhe të qetësoni ndonjë alergji të mundshme okulare, të cilat mund të rëndojnë ndjeshëm shikimin tuaj. Kur bëhet fjala për shikimin, të gjithë jemi të interesuar për të ditur më tepër mbi kujdesin që duhet të tregojmë dhe për të mos humbur degenerimin e shikimit. Në këtë video do të tregojmë disa këshilla që do ju vinë në ndihmë për të përmirësuar dhe për të mbrojtur mbi të gjitha shëndetin e syve tuaj. Përdorimi i syzeve të diellit, konsumimi i duanit e deri te ushqimet që zgjidhin të konsumojnë çdo vakt janë disa nga sugjerimet që japin ekspertët për të mbajtur syt larg nga problemet të mundshme që lidhen me shikimin. Mbani syze dielli sa herë që dilni jashtë. Përdorimi i syzeve të diellit është një metodë efikase për të parandaluar zhvillimin e kataraktit, të njohur ndryshe si perdja e syrit. Pasi rrezet e diellit drejt për drejt nxisin formimin e problemeve të shikimit tuaj, prandaj sa herë që dilni jashtë, mbani syze cilësore të diellit. Nuk duhet të përdorni syze të cilat kanë një cualitet të dobët të lentës së tyre, pasi do ta dëmtoni më shumë cilësinë e shikimit tuaj. Mos pini duhan. Pirja e duhanit është e lidhur drejt për drejt me shumë efekte anësore të padëshirueshme shëndetësore, përfshirë degenerimin makular të moshës. Studime tregojnë se duan pirësit të tanishëm dhe ish duan pirësit kanë më shumë gjasa që të zhvillojnë edhe probleme me shikimin.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë të tuaj.